Fluksi investimeve të huaja direkte arriti në 354 milion euro në tremujorin e parë të vitit, nga 307 milion euro që ishte vitin e kaluar. Flukset nga Turqia kryesojnë këtë vit me 69 milion euro, duke zënë rreth 20% të totalit. Në vend të dytë pason Italia me 41 milion euro, dhe më pas vin Austria, Holanda, Kosova dhe Gjermania. Në të kundërt, flukset e investimeve ishin më të ulta nga Kina, Greqia, Suedia dhe Slovenia, vlera e të cilave varion nga 1 në 3 milion euro. Në harkun kohor të një viti, shtetet si Austria, Maqedonia e Veriut dhe Kosova kanë patur rritjen më të lartë të flukseve të investimeve në Shqipëri, me 48, 50 dhe 82% respektivisht. Ndërkohë investimet nga Holanda, që kanë kryesuar në vlerë, kanë humbur teren dhe me një trend të ngjashëm shfaqen edhe investimet nga Greqia, Franca, Suedia dhe Slovenia. Sipas dhënave që jep Banka Qendrore, 80 milion euro të injektuara në ekonominë tonë në fillim të vitit nuk kanë origjinë të specifikuar, duke preferuar të vinë këtu me raport konfidencial për publikun.